Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam mësimdhënëse biologjisë Drilona Behrami dhe në vazhdim i ftoj nxënësit e klasës së 8 të ndjekin këtë njësi mësimore. Pra roli dhe rëndësia e përbërësve të ushqimit. Ju rikujtoj nxënës të dashur që këtë njësi mësimore nuk mund ta gjeni në libra që tashmë keni në dispozicion. Mirë po, pasi që ta dëgjoni këtë njësi, ju ftoj të hulumtoni në internet dhe t'i pasuroni sa më shumë njohuri tuaj lidhur me këtë njësi mësimore. Të ushqesh është një nevojë biologjike. Çdo gjë varet nga ushqimi. Të ushqehesh është mënyra e vetme përmes së cilit materiet ushqyese të cilat janë të nevojshme për ndërtimin e indeve, organeve dhe për mirëmbajtjen dhe funksionin e tyre vital, konsumohen dhe futen në organizëm. Konsumimi i matur dhe optimal i ushqimit është një nga kushtet që njerëzit të ruajnë shëndetin e tyre, të përmirësojnë aftësinë e tyre për punë dhe produktivitet. Pra, të hash është një domosdoshmëri, ndërka që të hash me zgjuarësi është artë. Roli i materjeve ushqyese. Ushqimin e gjejmë, njeriu pra ushqimin e gjejmë në botën bimore dhe shtazore, ndërsa nga pjesa inorganike e merë vetëm ujin, materjet e tretura në të dhe klorurin e natriumin. Si pas kësaj, ushqimi përmban një përzirje të materjeve ushqyese. Roli materjeve ushqyese në organizëm është i ndryshëm. Ato shërbejnë si burimi energetike, materiale për sintezë të materjeve ushqyese të reja, materje ndërtuese dhe mbrojtëse, së fundmi, nga ato mund të fitohen pra dhe materje të cilat organizmi më nuk i përdor dhe i gjuar në formë të jashtëqitjeve apo fekaljeve. Grafikisht e keni të pareqitur edhe përmbajtjen e zakonshme të përbërësve të ushqimit. Nëse pas kësaj njësi mësimore, juftoj t'i hulumtoni këta përbërës dhe të shohni se cilët janë të domosdoshëm të merren përmes ushqimit. Roli i ushqimit. Ushqimi duhet t'i përmbush nevojat e organizmit për ndërtim, rritje dhe zhvillim, si dhe rigjenerim të qelizave, indeve, organeve të organizmit të njerëzit. Këtë rol e kanë proteinat, kriprat minerale, uji, fibrat dhe vitaminat. Organizmat e gjallë janë në lëvizje të vazhdueshme, gjatë së cilës për herë kryejnë ndonjë punë për të cilën konsumojnë energji. Njeriu në proceset e tij jetësore përdor një lloj të vetëm të energjisë, të cilën e shndron në nevoja biologjike. Jo të gjitha materjet nga ushqimi krijojnë energji, prandaj ato i ndajmë në lëndë ushqyese që sigurojnë energji, e që janë yndyrat, proteinat, karbohidratet. Dhe lëndë ushqyese që nuk sigurojnë energji dhe që janë vitaminat, fibrat, kriprat minerale dhe uji. Karbohidratet janë elementi rëndësishëm i vargut ushqimor, janë materje kryesore energjike, ushqimet që përmbajnë sheqerna janë drithrat, si buka, makaronat e të tjerë, frutat, perimet, patatet, qumshti e të tjerë. Karbohidratet janë veçanërisht të praneshëm në perime të cilat marrin pjesë në ndërtimin e kërcelit, të cilat po ashtu deponohen si ushqim apo energji në formë të kokrave të amidonit. Drithrat dhe patatja janë të pasura me amidon, kurse me glukoz janë pemët dhe produktet e tyre. Celuloza është një sheqer i përbërë që nuk tretet në organizmin e njeriut, por ndihmon shumë punën e zorove. Glukoza është sheqer që ndodhet në gjak. Fruktoza është sheqer i praneshëm në fruta. Amidoni ndodhet në organet bimore, pra si sheqer rezervë, tek farat. Proteinat. Proteinat mund të jenë me origjinë bimore dhe me origjinë shtazore. Proteinat me origjinë bimore mund të jenë me qenë ose i hasim tek buka e zezë, fasulja e të tjerë. Kurse me origjinë shtazore i gjejmë tek mishi, vezë, djathje e të tjerë. Kanë rol të pazëvendësueshëm në organizëm, marrin pjesë në ndërtimin e strukturave të organizmit, mund të shërbejnë edhe si burim energjetik. Kurse kanë edhe rol mbrojtës struktural dhe funksional në organizëm. Njësi elementare ndërtimore e tyre janë aminoacidet. Ushqimi i begatshëm me proteina duhet të merret posaçërisht gjatë kohës së rritjes së organizmit. Yndyrnat. Yndyrnat janë komponime organike të ndërlikuara. Mund të jenë me origjinë bimore, siç është vaji i ullirit, lule diellit e kështu me radhë, dhe me origjinë shtazore, dhjamit, lyni e të tjerë. Funksioni themelor i hidratëve të karbonit dhe i yndyrnave është furnizimi i organizmit me energji të nevojshme.
por ato marrin pjesë edhe në ndërtimin e organizmit, për shembull membranës qelizore. Ushqimi i tepër i ndyrshëm mund të shkaktojë edhe sëmundje. Kështu që keni kujdes. Lëndët minerale. Lëndët minerale, përveç kripës së kuzhinës, të cilin e marrim rregullisht, njeriu me anë të ushqimit dhe ujit mund të marrë edhe shumë kripra të tjera që janë të domosdoshëm për organizëm, siç është për shembull kalciumin, hekurin, jodin e të tjerë. Kalciumi merr pjesë në ndërtimin e eshtrave, hekuri në ndërtimin e hemoglobinës dhe enzime të ndryshme, ndërsa jodi në ndërtimin e gjendrës tiroide, pra hormoneve të gjendrës tiroide. Mineralet kanë funksione të rëndësishme në organizëm dhe bëjnë pjesë në materien ndërtuese dhe funksionale ushqyese. Ato parimisht marrin pjesë si elemente strukturale në eshtra, muskuj, dhëmb dhe hormone. Marrin pjesë në kryerjen e funksioneve të shumta në organizëm, siç është tkurja e muskujve, forcimi i kockave, funksionimi i zemrës, koagulimi i gjakut, sinteza proteinave, sintezave qelizave të gjakut e kështu me radhë. Si pasojë e mungesës së kriprave minerale në organizëm, shfaqen çrregullime të shumta. Cilat janë kriprat minerale ose mineralet që më së shpeshti i marrim me ushqim? Do të përmendim natriumin dhe kaliumin. Natriumi është minerali kryesor ose thelbësor i trupit të njeriut. Merr pjesë në ndërtimin e indeve të kockave dhe bartjen e dioksidit të karbonit nga indet në sistemin e frymëmarrjes. Natriumi pra është minerali kryesor i trupit të njeriut. Natriumi ndikon në rregullimin e presionit të gjakut, ndihmon në funksionimin e duhur të nervave dhe të muskujve. Po cilat janë ushqimet që përmbajnë më shumë natrium? Kripa e gjelës, djathi i freskët, vezët, mishi, qumshti, karotat, lakra jeshile, spinaqi e të tjerë. Kaliumi. Kaliumi është një nga mineralet më të rëndësishme të organizmit. Është i rëndësishëm për funksionimin e duhur të zemrës, sistemin nervor dhe të organeve të tjera, si dhe ndihmon në trajtimin e alergjisë. Ushqimet që përmbajnë kalium janë domatet, spinaqi, patatet, lakra, jeshile, bizelet, orizi, mishi i viçit, qumshti, mollët, bananet e të tjerë. Kalciumi dhe hekuri. Kalciumi në organizëm është më i pranishëm se çdo mineral tjetër. Kalciumi e ruan forcën e eshtrave dhe të dhëmbëve, mban një ritëm të një trajtëshëm të zamrës dhe zbut pa gjumësin. Gjithashtu ndihmon pra sistemi nervor në bartjen e impulseve dhe është i domosdoshëm pra për koagulimin e gjakut. Po cilat janë ushqimet që përmbajnë kalcium? Është qumshti dhe produktet e ti, të gjitha llojet e djathit, vezët, mishi, peshku, mishtajat, perimet e gjelbërta, portokalli, kajsia, kumbulla, bananet e të tjerë. Hekuri. Hekuri është i rëndësishëm dhe i domosdoshëm për të mbajtur organizmin në jetë. Është i domosdoshëm për prodhimin e hemoglobinës, pra qelizave të kuqe të gjakut dhe të disa enzimeve. Hekuri e rrit sistemin imunitar të organizmit, kontribon në rezistencë ndaj sëmundjeve, e parandalon lodhjen, parandalon dhe trajton anemi të shkaktuara nga mungesa hekurit. Ushqimet që përmbajnë hekur janë frutat e thata, mishi kuq, vezët, midhjet, perimet e gjelbërta, fasulja, lakra, spinaqi, kajsia, pjeshkët e të tjerë. Magnezi dhe jodi. Magnezi është i nevojshëm për metabolizmin e kalciumit, vitaminën C, fosforit, natriumit dhe kaliumit. Ndihmon në tejkalimin e depresionit, ndihmon parandalimin e sëmundjeve të zemrës dhe sistemit kardiovaskular, e ruan shëndetin e dhëmbëve, pengon deponimin e kalciumit në formimin e gurëve në veshk dhe në tëmth. Ushqimet që përmbajnë magnez janë fiqet, limonët, misri, bajamet, sallatat e gjelbërta, perimet e gjelbërta, mollët, si dhe çokolata. Jodi. Jodi është shumë i rëndësishëm për funksionimin e gjendrës tiroide. Përmirëson djegjen e yndyrave, ndihmon në rritjen e duhur dhe stimulon punën e tiroides. Përmirëson zhvillimin mendor dhe stimulon aktivitetin mendor. Ushqimet që përmbajnë jod janë alga detare, të gjitha frutat e detit, peshku, vaji i peshkut, perimet të kultivuara në vende të pasura me jod, si dhe çepa bën mrekulli në funksionimin normal të gjendrës tiroide. Uji. Uji është shumë rëndësishëm, pasi që është pjesë përbërës e qelizës dhe lëngjëve trupore, gjakut dhe limfës. Përqindja e ujit në organizmin e njeriut varet nga mosha. Më shumë se 60% e masës trupore të njeriut të rritur përbëhet nga uji.
për pas roli tretës, uji mundëson shpëndarje në lëndëve ushqyese në organizëm. Vitaminat. Vitaminat, pra nga latinishtja, do të thot vita jetë dhe minima e vogël. Ndonë se në sasi shumë të vogla, vitaminat janë lëndë kimike të domosdoshme për kryerjen normale të proceseve jetësore. Vitaminat duhet të merren me ushqim, sepse organizmi njeriut nuk mund t'i sintetizoj. Vitaminat e ndihmojnë zbërthimin dhe shfrytëzimin e disa lëndëve ushqyese ndërtimore dhe energjike. Mungesa e tyre shkakton pasoja të rënda në organizëm. Pjesët më të mëdha të vitaminave e marrim nga jashtë përmes ushqimit, por vitaminën K, e cila ndihmon koagulimin e gjakut, e prodhojnë bakteriet që ndodhen në zorrën e trashë. Sot njihen rreth 20 vitamina, të cilat emërtohen në bazë të shkronjave të mëdha të alfabetit latin: A, B, C, D, E, K e kështu me radhë. Ndërkaq për vitamina do të flasim në sinë radhës për më shumë detaje. Fibrat. Këtë proces, pra, fibrat ushqimore janë pjesë e bimëve, kryesisht e perimëve, frutave dhe dritrave. Ekzistojnë dy llojet e fibrave të tretshme dhe të patretshme, dhe secili grup funksionon ndryshe në trup. Fibrat e patretshme janë të rëndësishme për të pasur një aparat tretës të shëndetshëm. Këtë proces e kryen duke thithur ujin dhe duke mbajtur të butë për mbajtjen e zorrës. Kështu mundësojnë që muskujt në muret e zorrës të funksionojnë pa krijuar shumë presion. Mungesa e fibrave në dietë mund të shkaktoj kapslëk dhe hemoroide. Përveç kësaj, shumica e ushqimeve me fibra nuk kanë shumë kalori. Është shumë e rëndësishme që të konsumoni sasinë e duhur të lëngjeve gjatë një diete të pasur me fibra. Ushqimet më të pasura me fibra janë perimet, frutat e thata, fasulja, bizelet, arat, farat, dritrat integrale e kështu me radhë. E tani, juftoj që të hapni fletoret e juaja dhe të vizatoni në fletoret e juaja piramidën e ushqimit. Në bazë të piramidës, e shihni pra në fotografi dhe analizoni ndërtimin e saj. Shihni që në bazë të piramidës qëndron zona e gjelbërt e cila rekomandon konsumimin e një sasie më të madhe të dritrave, si buka, gruri, gjitha këto integrale, por edhe buka e bardhë. Nga farat e dritrave, madje këtu ndodhen edhe frutat dhe perimet e gjalla të pjekura ose të zjera. Në nivelin e dytë të piramidës, janë të paraqitura ngjyra portokalli. Janë produktet të ndryshme nga proteinat të rënda, si që është qumshti, bylmeti, vezët, produktet e mishit dhe të peshkut. Për produktet e kësaj zone, nevojitet kujdes gjatë konsumimit duke pasur parasysh sasin dhe pasërtin e tyre. Në majtë të piramidës, në zonën e kuqe, ndodhet dhjami, yndyrnat, sheqeri, të cilat duhet të konsumohen rrallë dhe në sasit të kufizuara. Në këtë nivel, qëndrojnë edhe elementet ushqimor ndihmës, si që janë erëzat e ndryshme dhe kripa, të cilat duhet përdorur në ushqim, por në sasi shumë të vogla dhe me rekomandime ditore. Dhe tani të dashur nxënës, si që thash në fillim, për këtë njësi mësimore ju kërkoj të hulumtoni edhe në internet, por dhe të shërbejeni me këtë video. Ju faleminderit shumë për vëmendjen tuaj dhe ju dëshiroj suksese në mësime.